الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في بيوت أذن الله أن نرفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
इन आयात का तर्जुमा है कि ऐसे घरों में जिनके मुतालिक अल्लाह ने इज़्न दिया है कि उन्हें बुलंद किया जाए और उनमें उसके नाम का जिक्र किया जाए, Përkthimi I këtyre ajeteve është तस्बीह करते हैं në shtëpi मर्द जिन्हें ना कोई तिजारत और ना कोई खरीद और फरोख्त që Allahu ka urdhëruar të ngrihen, në të cilat përmendet emri I Tij, अदायगी से गाफिल atë e lavdërojnë në mëngjes dhe mbrëmje burra, खौफ से उल्ट të cilët nuk I pengon as tregtia, as shitblerja nga përmendja e Allahut, nga falja e namazit dhe nga dhënia e zeqatit. Ata friksohen nga dita kur zemra dhe shikimet do të jenë të shqetësuara, që Allahu t'i shpërblej sipas veprave më të mira që kanë bërë e t'u jap më shumë nga bekimi I Tij. Allahu I jep kujt të dojë pa llogari. बाकायदा अपनी मस्जिद बनाने की तौफीक अता Sot Allahu I Madhrishëm अल्लाह ताला I mundsoi Xhamatit Musliman Ahmedia të Zelandës së Re ndërtimin e xhamisë së tyre të re. न्यूजीलैंड की जमात छोटी सी जमात Allahu e bekoft këtë xhami në çdo mënyrë रात छोटे për xhamatin. लेकिन मस्जिद Xhamati I Zelandës së Re është një xhamat I vogël. और खूबसूरत बनाई है, Gjithse janë 400 persona duke përfshirë të mëdhenjt e të vegjëlit. Por me bekimin e Allahut, xhamin e kanë ndërtuar vërtet mirë e të bukur, vërtet të mirë e të bukur. Ka hapësirë बहुत से काम më shumë se sa që xhamati vendas ka nevojë बड़ी मेहनत sot për sot. Zoti I bëft që së shpejti ajo të bëhet e ngushtë. काम Shumë nga antarët जमात ने vullnetarisht kanë punuar ditë e natë për ndërtimin e saj. परवाह की है कि दिन है या रात, Më kanë thënë se shumë nga ahmedianët kanë shërbyer këtu me përkushtim të madh, pa marrë parasysh kohën se është natë apo ditë, dhe kështu, siç është edhe tradita jonë, janë kursyer shumë shpenzime. Ndërtimi I gjithë xhamisë, pra अखराजात की बचत भी ku përfshihet edhe salla इस मस्जिद पर dhe dhoma të tjera, मस्जिद ka kushtuar rreth 3.5 milion dollar të Zelandës së Re. 3.5 मिलियन के करीब खर्च हुआ 3.1 milion dollar prej tyre janë harxuar vetëm për xhamin बाकी dhe shuma tjetër është harxuar për kuzhinën dhe për gjëra tjera. Për shkak se numri I antarëve të xhamatit këtu është I vogël, xhamati vendas nuk arriti ta mbledh gjithë shumën në një kohë të shkurtër. इतनी बड़ी रकम Ose më saktë, जमा नहीं premtimet या वादे जो që पूरे नहीं हो सके, ishin bërë nga antarët nuk janë përmbushur të gjitha ende. Andaj, ata u detyruan të merrnin hua nga xhamati qendror, por shpresohet që edhe kjo hua së shpejti do të shlyhet nga xhamati vendas, nga që kishin kaluar plot 25 vjet që xhamati ishte themeluar këtu, antarët kishin dëshirë të madhe dhe shpresohet se kështu është në realitet që antarët këtë vit t'i paraqisnin Zotit të Madhrishëm një dhuratë në formën e kësaj xhamie. Prandaj, mbani mend, ju ja keni paraqitur Zotit këtë dhuratë me përkushtim të madh, e ajo nuk duhet të mbetet një dhuratë prej borxheve. ये तोहफा पेश Madje të jeni të vëmendshëm që huan ta shlyeni sa më shpejt, në mënyrë që të dilni të sinqert në këtë dhuratë-dhënie. अल्लाह ताला के हुजूर पेश किया है, Xhamati qendror ju a ka dhënë këtë hua duke shpresuar बल्कि që antarët e xhamatit vendas कर्ज उतारने की do ta ndërtojnë xhamin me sakrificat e tyre, कोशिश होनी चाहिए। edhe sikur këto sakrifica të jepen me vonesë, अल्लाह në mënyrë që ata të fitojnë pëlqimin e Allahut të Madhrishëm. जमात ने एक कर्ज इस तवक्को और आप अफराद जमात पर उसने जन करते हुए लिया है, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ने अपनी कुर्बानियों से ai që ndërton një shtëpi të Allahut në këtë botë, उसकी तामीर
Zoti ndërton një shtëpi në xhenet për ta. ताकि अल्लाह ताला की रजा हासिल करने वाले Pra, kush mund të jetë ai që nuk dëshiron të ketë një shtëpi në xhenetin e Allahut? कि जिसने इस दुनिया में खुदा ताला का घर Pa dyshim, asnjë Ahmedian, as edhe një herë nuk mund të imagjinojë që ai nuk e do pëlqimin e Allahut, जो खुदा ताला की ose të mos ketë dëshirë për të pasur një shtëpi në xhenet जन्नत में घर në formë shpëblimi prej Allahut. यकीनन कोई एमपी भी कभी भी ये सोच नहीं सकता Është vetia करने वाला e xhamatit musliman Ahmedia dhe që dallohet gjithkund që antarët e tij marrin pjesë me patos në sakrificat financiare. दिए गए Në fakt, Mesiu premtuar Islam जमात अहमदिया ishte ai që brumosi sahabët e tij दुनिया में हर जगह me këtë ndjenjë sakrifikuese në mënyrë që mesazhi i Islamit të mund të përhape anë mban botës. जो जाग इस जमाने में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने माली कुर्बानियों की अपने सहाबा में लगाई थी Duke parë ndjenjën sakrifikuese të antarëve, दुनिया के कोने कोने में पहुंचाया जा edhe ai vetë kishte shprehur और जिसको që është devotshmëria dhe dashuria e tyre, edhe ai vetë kishte shprehur që devotshmëria dhe dashuria e tyre ishin të paimagjinueshme. और मोहब्बत को देखकर Kjo gjendje vazhdon të mbetet edhe pse ये हालत kanë kaluar 100 vjet, दुनिया में por antarët e xhamatit sakrifikohen 100 साल बाद në të njëjtën mënyrë edhe sot. के अफराद की है Pavarësisht nga fakti që ata u përkasin vendeve të ndryshme, por मुल्क से që të gjithë janë përpara në besnikëri e devotshmëri. और इखलास में सब एमपी बड़े हुए हैं Në xhamatin e Zelandës së Re, न्यूजीलैंड mbi 60% janë ata जो जमात की तादाद है që kanë ardhur nga ishujt Fiji dhe फिजी से यहाँ आए afërsisht 23% janë muhajir nga Pakistani पाकिस्तानी dhe pjesa tjetër përbohet nga popull të ndryshëm. और बाकी Pra, edhe pse ky xhamat është i vogël, गोये छोटे por njerëzit janë të लेकिन मुतफर etniteteve të ndryshme. E megjithatë, मगर secili prej tyre वफा में dëshiron të garoje me njëri tjetrin në devotshmëri आगे बढ़ने की कोशिश करता dhe besnikëri. लेकिन याद रखना चाहिए कि सिर्फ ज़ाहिरी Por duhet të mbani mend për një besimtar të vërtet nuk është i mjaftueshme sakrifica e përkohshme, या माल की कुर्बानी हो qoftë ajo e kohës apo e pasurisë. Por ai duhet të bëjë vepra të mira me qëndrueshmëri të plotë, duke ndjekur gjithmonë कदम मारना rrugën e takwas और तकवा पर चलना dhe duke kujtuar gjithmonë, पैदाइश के duke mbajtur mend gjithmonë qëllimin e lindjes së tij. एक हकीकी मोमिन की शान है Pikërisht kjo është edhe statusi i lartë i një besimtari. मकसद पैदाइश के बारे में Pra, खुदा ताला ने जो हमें तवज्जो दिलाई ka nevojë që ne gjithnjë ta kemi parasysh qëllimin e ardhjes sonë, इस बारे में të cilin vetë Zoti i lartësuar na ka treguar. Lidhur me këtë, Mesiu premtuar selam thot, करवाते हुए कहते फरमाते हैं कि अगरचे njerëzit सिर्फ तबाय nga keqkuptimi ose nga vullneti i tyre i pakët apo i vogël përcaktojnë vetë समझ बूझना हो synime të ndryshme të jetës së tyre उसकी dhe duke ndjekur vetëm dëshirat materiale मुद्दा stepen në një pikë. अपनी जिंदगी के लिए Por ai synim që ka përcaktuar Zoti i Madhërisëm në fjalën e tij të pastër është ky: और आरजुओं तक चलकर "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." जो खुदा Un kam krijuar gjindet dhe njerëzit që ata të më njohin mua वमा खलक e të më adhurojnë mua. इल्ला लियाबुदून यानी मैंने Pra, और इंसानों को sipas këtij ajeti, पहचाने और मेरी परस्तिश करें synimi i vërtet i jetës së njeriu është की रूह से
që adhurimi i Zotit Madhrishëm, खुदा ताला की njohja e tij, खुदा ताला की मार्फत और खुदा ताला के लिए pra synimi i vërtet i jetës së njeriut është बस ये हमें याद adhurimi i Zotit të Madhrishëm, मसीह मौद अलैहिस्सलाम njohja e tij बात में आकर dhe që njeriu इतनी जोश të bëhet vetëm i atij. Pra duhet të kemi parasysh që duke hyrë në xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam, हमारा मकसद nuk synojmë të bëjmë sakrifica me një ndjenjë të përkohshme, por synimi ynë është që ta adhurojmë Zotin e lartësuar me qëndrueshmëri. उस वक्त हासिल होते हैं Standardet e adhurimet mund t'i arrijmë atëherë ये इल्म हो kur do ta njohim Zotin e Madhrishëm, kur të dimë se Zotit i takon të gjitha fuqitë, i cili dëgjon dhe shikon çdo fjalë dhe çdo vepër që bëjmë, dhe jo vetëm që shikon se jashtëmi, por shikimi i tij depërton deri në thellësinë e zemrës sonë. नियतों का भी उसको इल्म है Pra ai di edhe niyetin ton. E kur të jemi në këtë gjendje, atëherë mund të themi se po कह सकते हैं përpiqemi që të bëhemi të Zotit të lartësuar. ये हो जाए Domethënë, यानी कोई asnjë vepër të mos bëhet vetëm për dëshirat e kësaj bote, por çdo përpjekje dhe çdo vepër të realizohet për të fituar pëlqimin e Allahut. खुदा ताला Edhe adhurimet që bëjmë të mos jenë vetëm atëherë kur jemi në nevojë, उस वक्त ना हो kur na godet ndonjë vështirësi, खुदा ताला की kur nuk plotësohen nevojat tona të kësaj bote, मुश्किल में गिरफ्तार por adhurimet që bëjmë të jenë ashtu të gjalla edhe gjatë qetësisë dhe rehatisë. हमारी बातें आसाइश Problemet e kësaj bote, mosmarrveshjet dhe tregtitë të mos na largojnë nga adhurimi i Allahut. और दुनियावी कारोबार Kjo xhami हमें खुदा ताला की इबादत से दूर कर दें ये मस्जिद Kjo xhami të mos mbetet vetëm si një ndërtesë, इस मस्जिद की वुसअत और खूबसूरती madhësia dhe bukuria e kësaj xhamie të mos na kujtojnë vetëm faktin se kaq kohë kemi sakrifikuar për ndërtimin e saj, ose kaq aksione kemi bërë, kaq para kemi kursyer, kaq para kemi kontribuar. हमने इतना चंदा Madje की तमीर के लिए kjo xhami të na kujtojë se ndërtimi i xhamisë në këtë botë sjell shpërblimin prej Zotit, आने वाली हो i cili vjen në formë shtëpie në xhenet. तमीर करना Edhe kjo shtëpi do të ndërtohet atëherë ताला के kur do të plotësohet edhe përgjegjësia që vjen pas ndërtimit të xhamisë. ना कर दे Përgjegjësia pas ndërtimit të xhamisë është ajo që përmendet pikërisht në ajetet që kam recituar në fillim. Allahu i lartësuar thot: हक अदा हो रहा La tulhihim tijaratun wala bay'un. हो मस्जिद का हक अदा होता है अल्लाह ताला के इस इरशाद पर अमल करने से जिसको एक जगह कुरान करीम में Besimtarët e vërtet të Allahut फरमाया है janë ata që nuk i pengojnë as tregtia e as shitblerja, ला तुलहीहिम por nga çfarë nuk i pengojnë? वला बैन An dhikrillahi, कि अल्लाह ताला के nga përmendja e Allahut, nga falja e namazit dhe nga dhënia e zeqatit. किस चीज से गाफिल नहीं करते फरमाया Pra, ne Ahmedianët अल्लाह ताला duhet të bëhemi besimtar të vërtet और नमाज që i kanë këto cilësi. और ज़कात अदा करने से बस हम अहमदियों ने Pra, ne Ahmedianët duhet të bëhemi besimtar të vërtet që i kanë këto cilësi. Këtu edhe më përpara ekzistonte një qendër për namaz, सेंटर से पहले megjithatë लेकिन qendra për namaz dhe xhamia ka dallim. मस्जिद ने Qendra për namaz mund të jetë vetëm një sallë, ndërsa xhamia me kupolën dhe minaren e saj krijon një lloj shëntërie. भी होता है और मस्जिद के नाम से ही Në turneun tim të mbarshëm, तो सुपरता है kur ju kisha porositur që të ndërtoni një xhami, जब मैंने qëllimi im ishte që minarja dhe kupolja e saj vazhdimisht ju kujtonin se pas sakrificave financiare që keni bërë, मस्जिद का keni edhe për të përmbushur detyrimet e xhamisë.
Dhe आपको याद दिलाता së dyti, कि हमने माल और वक्त को कुर्बान करने की që kupola dhe minarja e xhamisë इसका हक भी हमने अदा कर të tërheqnin vëmendje e njerëzve përreth, कि मस्जिद का मीनारा और गुंबद duke hapur kështu rrugë të reja të tabligut, pra të përhapjes së mesazhit. और इससे तबलीग के रास्ते भी खुलेंगे। Njerëzit do të kenë më shumë dëshirë për të ditur të vërtetën rreth Islamit. Ata do të vinë deri këtu në kërkim të saj, ose edhe thjesht si kurishtar për të ditur se si janë muslimanët e kësaj xhamie e tjera. अभी तक मैंने यही देखा है Deri tani këtë e kam parë që me ndërtimin e xhamisë, me bekimin e Allahut, xhamati musliman Ahmedia zgjeron njohjen e tij me përmasa të mëdha, dhe pas kësaj njohjeje edhe antarët kushtojnë rëndësi për obligimin që kanë ndaj xhamisë. का हक अदा करने की तरफ Dhe kështu duhet të ndodhë që antarët e xhamatit ta përmbushin detyren e tyre. मस्जिद हक अदा करने वाले होते हैं। Çfarë është detyra e tyre ndaj xhamisë? होती है और होनी चाहिए कि हमने ये हक अदा करना है। Detyra e parë मस्जिद का हक क्या है? është pikërisht kjo, सबसे që tregtit tuaja, यही है shitblerjet tuaja, हमारी तजारतें angazhimet tuaja nuk duhet t'ju largojnë nga përmendja e Allahut. Madje edhe ato duhet t'ju nxisin për të falur më shumë se përpara. नमाजों और जिक्र की तरफ ये Kur dëgjoni thirrjen hayya ala salah e jani për faljen, atëherë harrojeni tregtin dhe shitblerjen dhe vraponi drejt xhamisë. तो कारोबार भूल जाओ, सब तजारतें भूल जाओ और मस्जिद की तरफ दौड़ो। अब ये भी इस जमाने में कोई कह सकता है Dikush edhe mund të thotë se unë xhamisë nuk më vjen zëri në shtëpia. Dhe ashtu siç është thirrur ezani këtu në këtë xhami, zëri ishte kaq i vogël, kaq i ulët, saqë edhe në ulur në xhami ndoshta nuk i kanë dëgjuar. Atëherë çfarë duhet të bëjmë? फिर क्या किया जाए? Se pari është kjo që pikërisht ndërtimi i kësaj xhamie do të jetë një shkak që t'ju kujtojë vazhdimisht përgjegjësitë tuaja që keni ndaj adhurimit इसलिए të Allahut. कि अल्लाह ताला की Pra të kuptoni qëllimin e ardhjes suaj. Së dyti, unë kam treguar disa herë që në këtë kohë kanë dalë edhe celular, telefona आजकल që kanë edhe programet e ezanit. Pra telefona që njerëzit mbajnë në xhep. Pra edhe këto gjëra njerëzit duhet të përdorin në mënyrën më të mirë, të kenë alarmin e në zërin e ezanit. और जो करीब तरीन है Pastaj ata që janë afër xhamisë le duhet të vinë në xhami për të falur namazin. Ndërsa ata që janë larg le të falen aty ku kanë qendrën e namazit. अपने कामों Mund të falen edhe në vendin e punës, aty ku kanë dyqanet. Dhe në këtë mënyrë njerëzit që janë përreth vetvetiu do t'ju kushtojnë rëndësi, edhe do të shikojnë, do të pyesin se kush jeni ju. जरिया बन जाएगा। Pastaj अपने दोस्तों को मस्जिद में आने की दावत दें। edhe xhamia, pra siç u tregova, अल्लाह ताला का do të bëj punën e saj për përhapjen e mesazhit. Ju do të thirrni, do të ftoni shokët tuaj, miqtë tuaj në xhami. Dhe në këtë mënyrë ju को पहुंचाने का në njërën anë përmendni emrin e Allahut, në anën tjetër edhe jeni duke përhapur mesazhin e tij. Kështu pra, nga një punë dalin punë të tjera të mira, dhe në këtë mënyrë ju do të fitoni pëlqimin e Allahut. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam अपने solli këtë revolucion tek sahabët e tij. Dhe shembulli që përmendet në këto ajete që recitova është pikërisht shembulli i atyre, pra i sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata bënin tregti, madje bënin edhe në miliona, pra me para në miliona. Por tregtia e tyre asnjëherë nuk e largoi nga përmendja e Allahut. Zemrat e tyre gjithmonë qenë të mbushura me përmendjen e Allahut.
ata kushtonin rëndësi faljes së namazit në kohë, dhënjes sakrificave financiare. Edhe pikrisht për të sjellë këtë revolucion edhe një herë, Zoti i lartësuar dërgoi të dashuruarin e vërtet të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë. Ai ka ardhur për të forcuar lidhjen tonë me Allahun. Ka ardhur që ne të forcojmë namazet tona, të përmirësojmë namazet tona e të sakrifikojmë më shumë se përpara për të pastruar parat tona. Shpesh them që edhe në historinë e xhamatit, edhe sot është shumë e dalluar që antarët e xhamatit janë të prirur për të bërë sakrificat financiare. Shumë mirë, kjo është bekimi i madh i Zotit. Por ajo që është rëndësishme që antarët e xhamatit kanë nevojë akoma që t'i kushtojnë rëndësi edhe standardit të vërtet të faljes së namazeve. Ne duhet t'i kushtojmë rëndësi faljes së namazit, pra duhet të ngrejmë standardit tonë. Pra kushtojnë rëndësi kësaj. Edhe qëllimi i ndërtimit të kësaj xhamie është pikërisht ky. Njerëzit, pra antarët e xhamatit të falin namazet në kohët e tyre. Ky është qëllimi i ndërtimit të kësaj xhamie. Dhe besimtari i vërtet pikërisht këtë qëllim duhet të ketë. Ai gjithnjë qëndron në shqetësim për ahiretin. Njeriu kur plaket vetveti tërhiqet pas Zotit, ai atëherë kujton që të lutet sa më shumë në mënyrë që fundi i tij të jetë mirë. Por besimtarët e vërtet janë ata që nuk e bëjnë këtë punë vetëm në moshën e fundit, por e bëjnë edhe në moshën e re dhe edhe në rehati e qetësi, jo vetëm në shqetësi gjatë shqetësimeve. Pra, këta janë burra që janë përmendur në këto ajete, të cilët janë vullnethekur, që edhe gjatë rinis, edhe gjatë rehatis e përmendin Allahun ditë e natë, dhe gjithmonë kanë frikë ndaj ahiretit, dhe zemrat e tyre dridhen nga frika, nga llogaridhënia. Kjo është skica e sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pikërisht për të sjell edhe një herë këtë tek ne ka ardhur Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam. Ai thot në një vend, zemra ime gjithmonë mbetet e pikëlluar thellë nga dëshira që Zoti i Madhërisëm edhe xhamatit ton t'i dhurojë bekimet që u ka dhuruar sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Antarët e xhamatit të kenë atë vërtetësi, atë qiltërsi, atë devotshmëri dhe bindje që kishin sahabët. Ata të mos kenë frikë nga askush përveç Zotit, të jenë njerëz me takua, sepse Zoti i do vetëm ata që kanë takua. Siç thot, inna Allaha ma'al muttaqin. Me të vërtet, Allahu është me njerëzit që kanë takua. Pra, nëse dëshironi të merrni bekimet e Allahut, nëse dëshironi që shtëpitë tuaja të jenë ato që ngrihen prej Allahut, atëherë duhet t'i mbushni ato me përkujtimin e tij, me përmendjen e emrit të tij. Të mos keni frikë nga askush përveç Allahut. Frika e humbjes së tregtive të kësaj bote, të humbjes të gjërave të materiale, të mos jenë këto frikra të jenë asgjë për ju para frikës së Zotit. Mesiu premtuar alayhi salam vazhdimisht thot antarëve të xhamatit që ata duhet të kenë takua dhe edhe vazhdimisht ai këshillon që ata duhet t'i japin përparësi Zotit të lartësuar mbi çdo gjë. Ai thot, pra fjalët nuk janë të tij, por janë të parafrazuar, por ky është thelbi i thonjeve të tij. Thot që nëse ju do të ndiqni botën materiale, atëherë do të fitoni, patjetër do të fitoni përkohësisht disa gjëra
të kësaj bote. Edhe gjatë saj ju do të keni një shqetësim vazhdimisht në zemrën tuaj se çfarë do të ndodh tani. Por nëse do të ndiqni Allahun, atëherë ju do të fitoni edhe besimin, por nga ana tjetër edhe bota do të bëhet shërbëtore juaja. Ju do ta gjeni edhe Zotin, edhe botën. Sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, siç ju thash, bënin edhe tregti, edhe bënin me para në miliona. Por asnjëherë tregtia nuk i pengoi ata nga përmendja e Allahut. Asnjëherë nuk i pengoi ata nga të pasurit frikë ndaj Allahut. Pra, ne që jemi ata që kemi bërë bejt në dorën e Mesiut të premtuar alayhis salam, edhe ne duhet të krijojmë këto ndryshime të pastra. Këto ndryshime nëse do të jenë të dobishme atëherë kur ne do të kemi takuan e vërtet, kur ne fjalët tona të mos jenë vetëm boshe, por të veprojmë ashtu siç themi ne. Allahu i lartësuar thot që këto ndryshime të pastra mund t'i krijoni atëherë. Ju mund të ndiqni rrugën e takuas. Allahu i lartësuar thot, nëse do të krijoni këto ndryshime të pastra, nëse do të ndiqni rrugën e takuas, nëse do të falni namazet në kohët e tyre, nëse do të fitoni pëlqimin e Allahut dhe të gjitha veprat e tjera tuaja, nëse do të jenë në përputhje me pëlqimin e Allahut, atëherë do të fitoni shpërblimin prej tij. Atëherë ju do të gjeni edhe riskun e kësaj bote, pra furnizimin edhe nga kjo botë, por edhe riskun e botës shpirtërore. Zoti nuk thot që mos bëni punë të kësaj bote, por ai thot që ju nuk duhet ta harroni përmendjen e emrit të tij, përmendjen e tij. Të mos ndodh që tregtit tuaja t'ju prishin namazet, edhe ju të harroni qëllimin e ardhjes suaj. Mesiu premtuar Islam në një vend thot, nëse ju jeni të zhytur në botën materiale duke harruar namazet, atëherë nuk ka ndonjë dallim midis jush dhe të tjerëve. Atëherë çfarë do bie do të ketë beti që ne kemi bërë me Mesiun premtuar Islam? Prandaj duhet të keni parasysh këtë dallim. Nëse ne duam të numrojmë veten në bejtbërësit e Mesiut premtuar Islam, atëherë duhet të dallojmë këtë gjë. Çdo fjalë dhe vepër e jona duhet të jetë në përputhje me pëlqimin e Allahut. Mesiu premtuar Islam vazhdimisht na ka sqaruar këtë. Ai thot në një vend: mbani mend, robërit e përsosur janë vetëm ata të cilëve Allahu i la tulhihim tijaratun an zikrillah. Domethënë krijon lidhje dhe dashuri të vërtet me Zotin e Madhrishëm. Ajo asnjëherë nuk mund t'i ndahet. Këtë mund ta kuptojmë nga një shembull. Nëse dikush e ka të smur fëmijën, ai gjithnjë mbetet në shqetësim ndaj fëmijës, edhe sikur të jetë në punë ose të ketë shkuar te ndokush për vizitë. Në të njëjtën mënyrë, ata që krijojnë lidhje të vërtet me Allahun, në asnjë mënyrë nuk mund ta harrojnë atë. Në një vend tjetër, Mesiu premtuar Islam thot, bota dhe besimi nuk mund të bashkohen në një vend. Kjo është shumë e vërtetë, por ai gjithashtu sqaron: por mbajini mend edhe këtë. Ne nuk themi se bujku të lërë bujqësinë, tregtari të mos bëj tregtinë e tij, në punësi të heq dorë nga puna e tij, industrialisti të braktisë industrinë e tij, e kështu njerëzit të mos bëjnë asnjë punë, sikur të mos kishin duar dhe këmbë. Ne nuk themi kështu, por ne themi atë që thot Kurani: la tulhihi la barra. Nuk i pengon ata, pra robërit e Zotit, as tregtia e as shitblerja nga përmendja e Allahut. Me një fjalë, ajo shprehje që thot dora të jetë në punë, kurse zemra te miku. Tregtari në tregtinë e tij, bujku në bujqësinë e tij.
mbreti अपने कामों में gjatë qeverisjes së tij dhe çdo kush tjetër në punën e tij të asynojë Zotin e të ketë parasysh madhështinë dhe sundimin e tij dhe duke pasur në konsiderat porositë dhe ndalimet e tij le të bëjë çfarë të doje. Pra do të thotë se gjithmonë të keni parasysh se nga çfarë ju ka ndaluar Zoti dhe për çfarë ju ka lejuar. E kur do ta keni këtë gjendje, do të keni edhe një metodë pune. Ky është kuptimi i fjalëve të Mesihut për Islam në të cilat ai thotë, le të bëj çfarë të doje. Sepse në këtë gjendje ju nuk do të keni ndonjë rrugë tjetër përveç rrugës së pëlqimit të Allahut të Madhërisëm. जो चाहे करो से मुराद ये है फिर तुम्हारी फिर कोई और कोई रास्ता ही नहीं होगा कि उन्हीं रास्तों पर चलो जो अल्लाह ताला ने Mesihu për Islam vion, kije frikën nga Allahu dhe bëj çfarë të duash. इस्लाम Në cilin vend Islami ju mëson që të rini pa punë si të sakatuar dhe në vend të shërbeni të tjerëve të boheni barë në kurrizë të dikujt tjetër. Në asnjë mënyrë nuk ju thot kështu. Madje dembelia është mëkat. ये नहीं इस्लाम Çfarë mund t'i shërbej një dembel Zotit dhe fesë të tij? Si do t'i ushqej ai gruan dhe fëmijët e tij? Andaj mbani mend, dëshira e Zotit kurse si nuk është që ju të hiqni dorë tërësisht nga bota, por dëshira e tij është qad aflaha man zakkaha, बच्चों që do të thotë ताला ने उसके जिम्मे se ju bëni tregti, उनको कहां से खिलाएगा merruni me bujqësi, hyni në punë ose në ndonjë profesion. Pra bëni çfarë të doni, por mbrojeni nefsin nga mosbindja ndaj Allahut të Madhërisëm. मन ज़क्का Vetëm ata korrin sukses që pastrojnë nefsin e tyre. और हिरफत करो किसी पेशे में Pastrimin e nefsit duhet ta bëni në mënyrë të tillë që këto punë nuk duhet t'ju marrin mendjen nga Zoti i Madhërisëm. हैं जो अपने नफ्स को पाक रखते हैं Po të bëheni të tillë, atëherë edhe bota juaj do të jetë në përputhje me besimin tuaj. फिर ना कर दें फिर जो तुम्हारी दुनिया है वो भी दीन के Në këtë mënyrë, nëse niyeti është i pastër, ये भी फिर दीन बन जाता है अगर nëse zotoheni për të vepruar sipas porosive të Allahut të Madhërisëm, माया के इंसान punët tuaja materiale, tregtia juaj, të gjitha bëhen punë të besimit. ये लौ और तड़प लगी हुई हो Njeriu nuk ka lindur për të fituar botën. Ai duhet ta pastrojë zemrën dhe çdo çast duhet të mësuar si sa Zotin e Madhërisëm. Atëherë bota bëhet e lejuar për të. Veprat innamal a'malu binniyati. Veprat varen nga qëllimet. Pra kjo është ajo gjendje që duhet ta ketë çdo ahmedian. हमारी दुनिया भी दीन के ताबे Kur zotoheni duke thënë besimit do të japim përparësi mbi botën, atëherë edhe bota jon do ta ndjek besimin ton. खुशकिस्मत Ne do të bëjmë ne nuk do të bëjmë asnjë punë që nuk përputhet me pëlqimin edhe dëshirën e Allahut të Madhërisëm. हमें कुछ Lumata ndër ne që jetojnë me këtë mendim. Nëse nuk e kemi këtë gjendje, जानते हैं atëherë as lidhja jonë me Mesihun e premtuar e as ndërtimi i xhamive nuk do të na sjellë ndonjë dobi. इस्लाम ने यही फरमाया है Siç e dini, këto ditë po zhvillohet edhe gjelsa salana juaj. Edhe kjo gjelsa nuk mund t'ju sjellë ndonjë dobi, sepse Mesihu premtuar Islam e ka shprehur qartë se gjelsa nuk është ndonjë panair botror apo material. Pra edhe ardhja në këtë gjelsa duhet ta synojë vetëm pëlqimin e Allahut, shtimin e dijes dhe pasurimin shpirtëror. आप में पहले से बढ़कर पाक तब्दीलियां होनी चाहिए Pra, mbajni men atë që ju thash, me ndërtimin e kësaj xhamie duhet të keni ndryshime të pastra आपकी अमली हालत देखकर në jetët tuaja. Atëherë juve do t'ju hapen edhe rrugë të reja të tabligut, inshallah, pra të përhapjes së mesazhit. Njerëzit duke parë veprat tuaja do të tërhiqen pas Islamit. Andaj, për hir të Zotit, përshtatini veprat tuaja me pëlqimin e Allahut. Lidhur me tabligun,
pra me lidhur me përhapjen e mesazhit, dua t'ju tërheq vëmendje të veçantë organizatave të xhamatit, pra organizatat që janë ndarë sipas moshës dhe gjinisë, dhe përgjegjësve të tjerë që të mos mjaftohen vetëm në mënyrat e tyre tradicionale për të bërë tabligh. Pra mos mjaftohuni vetëm në mënyrat tuaja tradicionale për të bërë tabligh, duke kujtuar se jeni duke bërë të duhurën, por të kërkoni rrugë të reja për të. Përpiquni të njoftoni njerëzit sa më shumë rreth Islamit. Përkthimi i Kuranit që është bërë rishtas në gjuhën muri dhe edhe ai e ka bërë xhamatin të njihe. Edhe televizioni dhe edhe radio që janë në gjuhën muri e mbuluan mjaft mirë këtë lajm. Para 2 ditë, eventi i përurimit të xhamisë gjithashtu e përhapi mesazhin e xhamatit. Pra të gjitha këto organizime, të cilat në fakt Zoti i Madhërisht na i bëri, nëse do të shfrytëzojmë për të përhapur besimin e tij, atëherë do ta fitojmë pëlqimin e tij. Andaj, sot kur zotoheni për të përmbushur detyrimet tuaja të adhurimit ndaj Allahut, zotohuni edhe për të sjellë virtyte të larta në veten tuaj, duke vepruar sipas porosive të Allahut dhe duke ndihmuar njëri tjetrin me dashuri, vëllazëri dhe dëmshuri. Dhe po ashtu, zotohuni për të përhapur mesazhin e Islamit të njerëzit që jetojnë në këtë zonë. Përpiquni t'i largoni akuzat dhe keqkuptimet që janë ngritur kundër Islamit. Le të jeni të pakët në numër. Nëse do të keni vullnet të hekurt, nëse do të keni një plan program efikas, mund të bëni shumë gjëra. Allahu na e mundsoft ne gjithve këtë. Ahmadianët që jetojnë në vendet e ndryshme të botës, që na ndjekin përmes kanalit MTA, janë kurioztar të dinë edhe rreth kësaj xhamie të bukur që keni ndërtuar. Edhe ata duan të dëgjojnë disa detaje të xhamisë. Prandaj do të tregoj shkurtimisht disa të dhëna. Ju kam treguar pak më parë që ndërtimi i xhamisë ka kushtuar $3.1 milion të Zelandës së Re dhe xhamia, pra kjo xhami quhet Mesjid Beitul Muqit. Po këtë emër e kishte qendra e namazit që ishte në vend të saj. Vendodhja e saj është mjaft e volitshme, stacioni i trenit dhe 2 autostrada të qytetit gjenden shumë afër nga këtu. I gjithë trualli është rreth 7.100 metra katror, që ishte blerë në vitin 1999, ku kishte një sallë prej 256 metra katror. Në vitin 2002 u ndërtua një sallë tjetër 112 metra katror që ishte për gra. Si për sallës ka një shtëpi për misionarin. Pikërisht këto 2 salla përdoreshin për namaz deri më tani. Në vitin 2006, kur kisha ardhur këtu, ju kisha porositur për të ndërtuar një xhami. Punimet filluan në korrik të vitit 2012, që përfunduan në gusht të këtij viti. Xhamia është 2 katëshe. Kati i parë është për gra. Salla e xhamisë është 239 metra katror. Ka edhe një studio poshtë, një sallë konference dhe poshtu ka edhe abdeshane. Lartësia e minarës së xhamisë është 18 metra e gjysmë dhe duket nga larg dhe duket edhe nga jashtë. Shpresoj që MTA-ja ka treguar pamjen e saj në televizor, ndërsa kupola e saj është 8 metra larg. Sipas llogaritjes së komunës, në 2 salla mund të falen 600 veta. Për këto llogaritje janë shumë të rezervuara dhe mendoj se rreth 700 veta mund të falen këtu. Po ashtu edhe në ndërtesën e vjetër ka hapësirë për 300 veta dhe në këtë mënyrë 1000 veta mund të falen njëkohësisht këtu. Për parkim ka hapësirë për 107 vetura. Këtu ka edhe një kuzhinë e cila ka kushtuar $350.000 të Zelandës së Re. Me bekimin e Allahut, siç u thash, anëtarët e xhamatit sipas traditës së tyre morën pjesë më shumë se njëri tjetri në sakrifica. Gratë dhuruan stolitë e tyre, kurse fëmijët sollën
para që kishin mbledhur për vete në për kumbara, pra në për kuti kursimi. Erdhën dy raste në fund muaj kur xhamati nuk kishte para në llogarinë e tij, ndërkohë pronari i firmës ndërtimore duhet paguar. Atëherë AMLA, pra këshilli i xhamatit kombëtar dhe organizatat e xhamatit dhe anëtarët e tjerë menjëherë mblodhen edhe $100,000 dhe njëherë tjetër edhe më shumë. Disa anëtarë me bekimin e Allahut të Madhrishëm kanë kontribuar edhe më shumë se $100,000. Përveç këtyre, çdo kush sipas mundësive të tij ka sakrifikuar. Xhamati gjeti rastin të paraqes sakrifica të jashtëzakonshme. Siç u tregova, xhamati është i vogël këtu, por ka bërë shpenzime të mëdha. Zoti i shpërbleft të gjithë, edhe ata që sakrifikuan financiarisht, edhe ata që sakrifikuan kohën e tyre dhe i shtoft të gjithë pa llogari në pasuri e në jetë. U ashtoft sinqeritetin dhe besnikrinë, i mbajt gjithmonë të lidhur edhe pasardhësit e tyre me Ahmediatin dhe vazhdimisht i shtoft në besime në bindje. Ata të bëhen përmbushës së detyrës së namazit, plotësues së detyrimit që kanë ndaj xhamisë, e të mbushin edhe shtëpitë e tyre me përmendjen e Allahut. Të jenë të mbushur me ndjenjen për të përmbushur detyrimet ndaj robërve të Zotit. Ti kushtojnë rëndësi edhe për hapjes së mesazhit të Islamit. Siç u tregova këto ditë po vijon Xhalsa Salana juaj, kushtojnë një rëndësi të veçantë lutjeve gjatë kësaj kohe. Lutuni që Zoti të na mundsojë gjithne që të sjellim ndryshime të pastra në veten tonë, të kemi frikë ndaj Allahut më shumë se përpara dhe ne gjithmonë t'i ruajmë ndryshimet e pastra që do të sjellim gjatë këtyre ditëve. Lutuni që të gjithë ne të trashëgojmë lutjet që ka bërë Mesihu premtuar Islam për pjesëmarrësit e Xhalsa Salanës. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر